Ekspertët në Shqipëri vlerësojnë se paketa e masave financiare të qeverisë prej 370 milion dollarësh ose 2.13% të prodhimit të brendshëm bruto në ndihmë të ekonomisë së prekur nga kriza e koronavirusit ishte e nevojshme, por shtojnë se ajo duhet monitoruar hap pas hapi. Jemi një vend i cili nuk kemi hapësirë fiskale, çka do të thotë që koronavirusi dhe pas tërmetit të 26 nëndorit, na ka gjetur me borx të lartë dhe me deficit buxhetor të lartë. Gjë që krijon pamundësi reale për qeverinë të jetë agresive në stimulin fiskal dhe të mendohet gjatë. Qeveria ka menduar të ndërhyjë me 20 milion dollar për shtresat në nevojë dhe 65 milion për pagesa papunësie pas mbylljes së bizneseve që prekin kryesisht tregtinë dhe shërbimet dhe përbëjnë pjesën dërmuese të ekonomisë. Masat janë parashikuar të shtrihen sipas këtij skenari deri në fund të qershorit. Në bazë të numrave të papunësisë, ne rakordojmë do të jetë gjys pagë minimale, do të jetë një pagë minimale, do të jetë 1.5 paga minimale apo më shumë. Pra, në varësi të numrave dhe keni parasysh që këto janë planifikime të momentit, të dinamika e virusit ndryshon për ditë. Në hapat e para ne mendojmë që do ketë një papunësi diku midis 40 dhe 50 mijë e me një hershme që do verifikohet në javën e parë të prillit. Dhe në qoftë se kjo shkon 80 mijë dhe 90 mijë, ne jemi duke folur humbje e punësimit në nivele 12% dhe nuk është pak. Ekspertët e shohin planin e qeverisë të ngjashëm me shtetet e tjera dhe insistojnë në ruajtjen e aftësisë paguese të qytetarëve. Është që qytetarët duhet të kenë aftësi paguese dhe akses në të mira bazë, qofshin to importi apo eksporti, përmbushjen sa më të mirë të nevojave për medikamente dhe pajisje mjekësore dhe mbështetjen e ekonomisë duke mundësuar që subjektet e shëndosha të vazhdojnë punën dhe të kenë likuiditet. Zyrtarët e qeverisë garantojnë funksionimin e disa sektorëve të rëndësishëm të ekonomisë. Ne kemi një listë të detajuar, të maturuar, të kujdesshme të kategorive të sipërmarrjes që janë të lejuara të punojnë normalisht, si për shembull, sistemi bankar, prodhimi, i gjithë duke ruajtur distancat sanitare, spedicioni, pra transporti i mallrave. Pastaj kemi buqësia, shëndetësia patjetër, policia patjetër, siguria, por ne po flasim për industritë jetike që zinxhiri ekonomik sigurisht ngadalësohet, por jo të thahet. Kriza e shkaktuar nga pandemia e koronavirusit parashikohet të sjellë deri në fund të qershorit, nëse vazhdon me këto ritme, një tkurje të buxhetit me 400 milion dollar ose me 10% të ardhurave. Ekspertët vërejnë se thellimi i borxhit publik aktualisht është i pashmangshëm. Si shihet, do të kemi nevojë për të marrë borxh rreth 400 milion dollar, ku 300 milion dollar duhet të përballojnë deficitin buxhetor dhe 100 milion dollar është garancia sovrane që qeveria ka vënë në dispozicion të biznesit. Por ky parashikim për qeverinë është më i miri, pasi shifra mund të jetë më e lartë. Do isha në këtë histori të thuash do isha i lumtur, është kundërshti është oksimoron, po të kufizoheshim atje do isha i lumtur. Varet nga dinamika. Asgjë nuk parashikojmë dot. Turizmi me një ndikim prej 26.2% në prodhimin e brendshëm bruto, bashkë me sektorët që varen prej tij, ka marrë një goditje të rëndë. Se sektori turizmit është i detyruar të punojë me, më thënë, turistët, me lëvizjen e njerëzve, gjë që është bllokuar. Qeveria thot se turizmi do të ndihmohet nga paketa për 65 milion dollarësh përmes pagesës së papunësisë. Paketa financiare e qeverisë përfshin dhe disa masa të tjera, si ajo për 100 milion dollarësh si fond garancie për bizneset që duan kredi për pagat, 25 milion dollarë për Ministrinë e Shëndetësisë për emergjenca spitalore, 10 milion dollarë për fondin e emergjencës, shtyrjen e tatim fitimit për biznesin e vogël për 6 mujorin tjetër në varësi të situatës, si dhe fshirje të kamat vonesave për energjinë elektrike për mbi 210 mijë familje me një vlerë për 150 milion dollarësh. Zyrtarët janë të bindur se nevojat janë më të mëdha, por ndërhyrje financiare thonë ata nuk mund të prekin çdo individ. Përpjekjet aktuale synojnë të ruajnë aftësinë paguese të qytetarëve, si dhe ekonominë, për të mos rënë në recension. Për Zërin e Amerikës, Mimoza Picari, Tiranë.